Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken ka mbritur në Turqi mes tensionesh dhe deklarata shkërcënuese që vijnë për një përshkallëzim të konfliktit në Lindjen e Mesme. Policia në Turqi përdori gaz docielës dhe topa ujë për të shpërndarë qindra protestues që marshuan në një bazë ajrore që strehon forcat amerikane në juglindje të Turqis. Vet presidenti Erdogan planifikon të udhtojë në të gjithë verilindjen e largë të Turqis, duke vënë në pikpyetje një takim të mundshëm me sekretarin Blinken. Sekretari i Shtetit Antony Blinken po zhvillon një tur në vendet e Lindjes së Mesme, ai zhvillon një vizitë pritur në Ramallah, ku takua me udhëhesin e autoritetit palestinez Mahmud Abbas. Në një njoftim të së dielës vonë, zëdhënës i departamentit të shtetit Matthew Palmer, vuri në duke se sekretari Blinken bëri të qarë gjatë bisedimeve në Ramallah se palestinezët nuk mund të zhvendosen me forcë. Agjencia palestineze e lajmeve njoftoi se gjatë takimit udhëhesi autoritetit palestinez Mahmud Abbas kërkoi një armë pushim të menjëhershëm. Po sot kryeministri Benjamin Netanyahu tha se kërkesa për armë pushim nuk do të merret parasysh derisa të lirohen të gjithë personat e marrë penga Hamasi. Blinken u takua me ministrat e jashtëm të Emirateve të Bashkuara Arabe, Katarit, Egjiptit, Arabisë Saudite dhe sekretarin e përgjithshëm të organizatës për çlirimin e Palestinës. Ata theksuan se të gjithë duan paqe të drejtë dhe gjithëpërfshirëse mbi bazën e zgjidhjes me dy shtete si një rrugë për të garantuar sigurinë e rajonit të palestinezëve dhe izraelitëve dhe të popujve në rajon. Ne nuk mund të lejojmë që kjo luftë të minojë gjithçka që është bërë për të sjellë paqe të drejtë në rajon. Kjo nuk është një luftë fetare, nuk është një luftë mes muslimanëve dhe hebrejve. Kjo përkufizohet në kontekstin e saj dhe të gjitha vlerave tona, musliman, të krishter, çifut, të gjitha vlerave të tjera njerëzore që diktojnë të punojmë për paqe dhe të ndalojmë të çmenduri, që nuk do të lejojmë dehumanizimin shumë të rrezikshëm që po shohim. Askush në mendjen e tij më të mirë nuk do ta nënvlerësonte dhimbjen që u ndjen nga Izraeli me 7 tetor dhe që po ndjehet nga palestinezët. Të gjithë ne, nuk ka rëndësi kush jemi, arab, musliman, të krishter, hebrej, qenie njerëzore, dhe kjo dhimbje nuk mund të nënçmohet. Ne dënojmë vrasjen e të gjithë civilëve. Dënojmë vrasjen e civilëve palestinez, dënojmë vrasjen e civilëve izraelit me 7 tetor dhe para e pas pavarësisht nga komësia, tha ministri jashtëm i Jordanisë. Ne vlerësojmë angazhimin e çdo vendi dhe jemi veçanërisht mirënjohës Jordanisë dhe Egjiptit, dy partnerë që kanë punuar prej kohësh për të çuar përpara një zgjidhje mes dy shteteve për përkushtimin e tyre për një lindje të mesme më të qëndrueshme dhe paqësore, tha sekretari Blinken. Ne jemi mbledhur sot këtu duke ndarë të njëjtin interes, objektiv themelor, të japim fund këtij konflikti në një mënyrë që garanton paqen dhe sigurinë e qëndrueshme në rajon. Ne mund të kemi pikpamje dhe qëndrime të ndryshme për disa hapa të nevojshëm për arritjen e objektivi, por sot ne rikonfirmuam angazhimin ton individual për të vazhduar punën drejt këtij qëllimi, një qëllim që ne ndajmë. Çdo ditë më shumë se 100 kamion lëvizin në Rafah nga zero, pak më shumë se një javë më parë, por kjo nuk mjafton. Sot ne folëm për mënyrat për të përshpejtuar dhe zgjeruar shpërndarjen e qëndrueshme të nismës. Të gjithë folëm për nevojën e qartë për të mbrojtur civilët palestinezë. Shtetet e Bashkuara mbështesin të drejtën e Izraelit për të mbrojtur kundër Hamasit, një organizatë terroriste që sulmoi brutalisht dhe që nuk kujdeset as për popullin palestinez apo për të ardhmen e tyre. Kjo është e njëjtë e drejtë që ka secili prej vendeve tona, por ndërsa Izraeli zhvillon fushatën e tij, ka rëndësi se si e bën. Izraeli duhet të marrë çdo mas të mundshme për të parandaluar viktima civile. Në takimet e mia me zyrtarë izraelit kam përcjell hapat shtesë që ata mund dhe duhet të ndërmarrin për këtë çështje, tha sekretari Blinken.